Zanafila, kapitulli 25. Atëherë Jozefi nuk e përmbajti dot më veten para tërë të pranishmeve dhe bërtiti: "Nxirrini jashtë të gjithë nga prania ime." Kështu nuk mbeti asnjëri me Jozefin, kur ai u tregoi vëllezërve të tij se kush ishte. E qau aq forca që u dëgjuan edhe vetë Egjiptasit, dhe ky lajm arriti edhe në shtëpinë e faraonit. Pastaj Jozefi u tha vëllezërve të tij: "Unë jam Jozefi, a është ende gjalla ati?" Por vëllezrit e ti nuk mund t'i përgjigjeshin, sepse ishin të tronditur thell para ti. Atëherë Jozefi u tha vëllezërve të ti: "Afroni, pra, tek unë." Ata ju afruan dhe ai u tha: "Unë jam Jozefi, vëlla juaj, që ju e shitët që ta çoni në Egjipt. Por tani mos u trishtoni dhe mos ju vi keqë më shitët me qëllim që të çosha këtu poshtë, sepse Perëndia më ka dërguar para jush për të ruajtur jetën tuaj. Në fakt u bën 2 vjet që razia e bukës në vend, dhe do të ketë 5 vjet të tjera gjatë të cilave as do të lërohet, as do të korret. Por Perëndia më ka dërguar para jush me qëllim që të ruaj diçka mbi tokë dhe për t'ju shpëtuar jetën me një çlirim të madh. Nuk keni ju, pra, që më dërguat këtu, por është Perëndia. Ai më caktoi si ati faraonit, si zoti kreç shtëpisë të tij dhe si qeveritari tër vendit të Egjiptit. Nxitoni të riktheni te kati im dhe i thoni: Kështu thot biri yt Jozefi: Perëndia më ka caktuar si zot të gjithë Egjiptit. Zbrit tek unë, mos u vono. Ti do të banosh në vendin e Goshenit dhe do jesh afër meje. Ti dhe bitë tu, bitë bijave të tu, kopete e bagëtive të imta të trasha dhe gjithçka që ti zotëron. Dhe atje unë do të ushqej, sepse do të ketë edhe 5 vite të tjerë zije, me qëllim që ti të mos katandicesh në mjerim. Ti, familja jote dhe gjithçka që zotëron. Dhe ja, sy tuaj dhe sy të vëllait tim Benjaminit, shohin që është goja ime që ju flet. Tregojani, pra atit tim tër lavdin time këtu në Egjipt dhe gjithçka pat. Shpejtoni ta sillni atin tim këtu. Pastaj ju hodhni qafë vëllait të tij, Benjamin, dhe qau, dhe Benjamini qau i shtrënguar në qafën e ti. A i puthi gjithashtu tër vëlezrit e ti dhe qau i shtrënguar me ta. Pasaj vëlezrit e ti filluan të flasin me të. Jehona e kësa ngjarjeje u përhap në shtëpinë e faraonit dhe njerëzit thanë: Ka në ardhur vëlezrit e Jozefit. Kjo i pëlqej faraonit dhe shëbëtorëve të ti. Atëherë faraoni tha Jozefit: Thua ju vëlezrëve të tu, bëni këtë: Garkoni kafshët tuaja dhe shkoni, ktheuni në vendin e Kananit. Pastaj merrni atin tuaj dhe familje tuaja dhe jani tek unë. Unë do t'ju jap më të mirat e vendit të Egjiptit dhe do të hani prodhimet më të zgjedhura të vendit. Ti ke urdhrin të thuash atyre: Bëni këtë. Merrni me vete nga vendi i Egjiptit qerre për të vegjëlit tuaj dhe për gratë tuaja. Merrni atin tuaj dhe jani. Dhe mos u shqetësoni për orendit shtëpiake, sepse sendet më të mira që ka Egjipti do të jenë tuajat. Bitë e Izraelit vepruan kështu, dhe Jozefi u dha atyre qerre si pas urdhërit të faraonit, si dhe ushime për udhëtimin. Të gjithëve u dha një palë rroba për ndërres për secilin, por Benjaminit i dha 300 sikla argjendi dhe 5 ndërresa veshmbathjeje. Ati të ti i dërgoj 10 gomar të ngarkuar me gjërat më të mira të Egjiptit, 10 gomarica të ngarkuara me grur, buk dhe ushime për atin e ti gjatë udhëtimit. Kështu i nisi vëllezrit e ti dhe, nërsa ata po iknin, u tha: Mos u grindi rrugës. Atëherë ata u ngjitën përsëri nga Egjipti dhe arritën në vendin e Kananit të Jakobi, ati i tyre. Dhe i kallëzuan gjithçka, duke thënë: Jozefi është ende gjallë dhe është qeveritari gjithë shtetit të Egjiptit. Por zemra e ti nuk u ngro, sepse nuk u beson të atyre. Por kur ata i treguan tër fjalët që u kishte thënë Jozefi, dhe kur pa qerret që Jozefi kishte dërguar për ta marrë atë, ata e shpirti Jakobit, ati të tyre, u ringjall dhe Izraeli tha: Mjaft, djali im Jozefi është ende gjallë, unë do të shkoj ta shoh para se të vdesë.